Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shtetet e Bashkuara të Amerikës garantojnë Prishtinën për forcimin e institucioneve të sigurisë në takimin me presidentin Vjosa Osmani të Zëvendës Dimë sekretari për Byron Ndërkombëtare për Narkotik dhe Sundim të Ligjit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Todd Robinson, tha se SBA është në Kosovë për të ndihmuar dhe mbështetur një Kosovë më transparente. The fact that I'm here to show my support for what you are doing, what your police are doing, what your security services are doing for ordinary Kosovar citizens. Fakti që jam këtu për të treguar mbështetjen tonë, për atë që po bëni ju, për atë që policia po punon, për shërbimet e sigurisë, për qytetarët e Kosovës, porosia ime do të ishte që SBA-ja janë këtu për t'ju mbështetur në përpjekjet tuaja, për të ndërtuar institucione jetike të sigurisë dhe struktura të gjyqësorit dhe të drejtësisë. Po punojmë për një Kosovë më të mirë dhe për një Kosovë më të fortë dhe më transparente në të ardhmen. For a better Kosovar today, but we are also working for a stronger, transparent, safer Kosovar for tomorrow. Robinson sqaroi se pjesë e takimeve ishin dhe çështjet e rëndësishme për të cilat është diskutuar prej një kohe të gjatë. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani shfrytëzoi takimin me ndihmën sekretarin për Byron Ndërkombëtare për Narkotik dhe Sundim të Ligjit të SBA-s, Todd Robinson, për të kërkuar mbështetjen e antarësimin e Kosovës në organizatën ndërkombëtare të policisë kriminale Interpol. Në takim ndihmës sekretarin po ashtu informova për synimin strategjik të Republikës së Kosovës për antarësim në Interpol, antarësim i cili do të jetë i pamundur pa mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky antarësim do të kontribuonte thelbësisht në rritjen e kapaciteteve tona, duke përmirësuar përgjigjen tonë institucionale ndaj krimit dhe duke fuqizuar angazhimin tonë në drejtim të garantimit të sigurisë publike për secilin qytetar të Republikës sonë pa dallim. Osmani kujtoi se të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në këtë organizata janë kriminalët, deklaroi presidenti i Kosovës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Krerët e forcave të armatosura shqiptare zbarkojnë në Prishtinë. Një delegacion i forcave të armatosura të Shqipërisë, i kryesuar nga General Major Ilir Xhepaxhia, vizitoi komandën e forcave toksore të sigurisë Kosovës. Me këtë rast diskutuan për mundësitë e bashkëpunimit në mes të dy forcave me fokus trajnime dhe stërvitjet e përbashkëta, thuhet në njoftim. Ata shprehen gatishmërinë e tyre për një bashkëpunim në fushat e interesit të përbashkët, në ngritjen e kapaciteteve dhe kontributin e tyre në të mirë të të dyja vendeve dhe interesit të përgjithshëm të paqes në rajon dhe më gjerë. Qeveria shqiptare pritet ketë gati brenda prillit planin e detajuar për rritje të pagave për të gjithë kategoritë e punojësve në sektorin shtetëror. Ministri i Financave i Shqipërisë, Ervin Mete, nga foltori e kuvendit, premtoi se rritja do të hyjë në fuqi në datën 1 korrik 2024 dhe brenda vitit të ardhshëm paga mesatare pritet të jetë rreth 900 euro në muaj. Po ashtu në buxhetin 2024 do realizohet indeksimi i mëtejshëm i pensioneve si dhe shpërndarja e bonusit të fund vitit për 717.000 pensionistë. Sektorët e arsimit dhe shëndetësisë do të vijojnë të financohen në nivelin mbi 3% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa për sektorin e mbrojtjes, për herë të parë arrihet objektivi i lidhur me angazhimet e marra në kuadër të NATO-s, duke e çuar buxhetin e mbrojtjes në 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Maqedonia e Veriut vijon të shënoj rekordet të largimeve për emigrim. Sipas të dhënave zyrtare, Maqedonia është rënditur në vendin e 4 në botë pas Shqipërisë për emigrim në raport me numrin e popullsisë. Në vitin 2023, sipas Eurostat, aplikimet arritën rekordin e viteve të fundit me 6760. Cilësia e ulët e perceptuar e jetesës duke të jetë arsyeja kryesore pse qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe veçanërisht të rinj vazhdojnë të ikin nga vendi me ritme të krahasueshme me vendet në luftë ose konflikt civil. Kosova u rëndite 12-ta në botë me 162 aplikime për 100 mijë banor. Në Shqipëri, të dhënat e Eurostat tregojnë se Franca mbetet vendi më i preferuar për shqiptarët për të kërkuar azil dhe më pas vjen Gjermania. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.